Jep topin për Ramosa, ajnë sërish Përce. Quan tani Përce, arrin të realizoj Nikola Përce. Ka shumë përvoj dhe shumë cilësi Nikola Përce. Arrin të realizoj dhe Besa ka 3 gole avantaj, 10. Po e shojmë në plan të par, ministrën Vlorë Dumoshi, duke dhënë medaljet. Ante Kukrika Bajram Idrizi, Kukrika si një prioritareve më të vjetër të Besës e Bajram Idrizi si kapiten, dhe me shumë gëzim e ngrisin lartë trofeun e kupës hëndbolistët të Besës për të shpërtyr pastaj edhe Pesta, që në këtë formë vë si pare në edicionit 2019-20 në hëndbolin e Kosovës, ashtu si që dhe pritej me triumfin e Besës, si në kampionat, ashtu edhe në kupë, shikues të nderuar, ju falenderoj për vëmendje, kur se ne do të jemi së bashku pas rreth një ore gjysmë me emisionin Qendror Sportiv 2-1.